Rikthehem bashkë në studio me të dashur tani në pjesën e parë të emisionit si çdo të han e kemi kolegun ton Mendim Rugovën ku do të flasim për detajet e motit se çish kanë me qenë motit gjatë tyre ditëve edhe javëve në vazhdim. Mirëmëngjes Mendim. Mirëmëngjes Gelin. Mirë se jove. Faleminderit. Çish je? Mirë Gelin, mirë pak. Pak zhek për së nëzitë të ta. A, nëzitë, në galodhë, po ndohet, e lëpshem, kur po bo në zatë, kur po bo në zatë. Ja, dhe... E dhe tash po lypem pak me zbrit temperaturat. Ama që... Po flasim pak për vikendin, sa ka qenë të për në zatë gjatë vikendit. Po dhe të ti kam, i kemi fosë temperaturë pak nolta dere, për momentin vend jenë të arrit dikun rrët 36-37 gradë, si kusë kemi fosë temperaturë, ditën e djeshme dhe në 36.1 gradë, si kusë në regjistru në pjesë qytetë, do të të në Prishtinë, me të vërtetë 36.6, që nga, pas ka qenë ma lashta të observatorja astronomik mund të palotit i njësë atë, që do të vetëm e kemi arritë 37 në Prishtinë nëse rrëmullaksojmë, po edhe në pjesë tira të vendet do të dhejë 37-38 së kumpo që është raportuar ndër, po dhejë 37 gradë ka posë temperatura. Mirë po vlenë me përmenë që edhe natë, ndetët po jenë pak të ngërta, do të po po ka temperaturat nolta, nështë në disa pjesë të venit edhe nolë tropikol, bashkë notën e mbronshme, shkak disa vrancinave, kemi pas temperaturat pak nolta deri, në Prishtinë dhe deri në ora 12 notës, deri ka mes nolta, dhe thët, kanë qenë temperaturat deri 25-24. Mirë po ditën e sotme, edhe pse nështë në për qytetës karo temperaturat në 20 gradë Celsius, dhe më thonë kemi pas nolë tropike, po në aeroport, me gjitha të për një moment karo dhe 19 gradë Celsius, kështë aty nuk mundet mu nëmru natë tropike. Mi po përshkuj me këtë slajdin e parë, dhe të në natën mes që shtunës edhe të djeles, ngelin ka në registru temperatura minimale rekurde në rajon, dhe të në pjesë, në pjesë të rajonet. Qaj e rëmbullaksume me 31? Po, dhe të gjatë notës nuk karo temperaturën në 31 gradë Celsius në qytetin e Vërshatës, që është në Serbi, dhe të në kufi me Rumëni, se po shqiet edhe në Rumëni i kemi pas 30 gradë Celsius temperaturat, dhe e sa në Beograd, për shumë dhe 27.5 ka qënë minimale, që dhe të ekstrem temperaturat në alta janë registru minimale, që po thuë që mundën me qenë edhe rekurde. Mirë po në vendin tuën do thëtë gjatë kësoj natët, do thëtë mes shtunës e djeles ka nëra dhe dherin 18 gradë që susë në aeroportin e Prishtinës, dhe kënë 16 më duke të ka qenë në Kamenicë, ka posë do thëtë Romje, po me gjitha të edhe në Shqipni do thëtë 26 ka qenë minimale në Tiranë, që nuk po vredë bashkëmirë, po në pjesë të rajonet, do thëtë, janë rezistru në natë tropike dhe po rezistru e natë tropike në gjatë kyre ditve. Ditën e djeshme me vlerë me përmenë që pak ka qenë atmosfera pak jo stabile, do thëtë, në disa pjesë ka pas zhvillime, edhe ditën e shtunë, ca rëbeshe me bubullima janë rezistru, si dhe mësë në pjesë për indimurë të vendet në rëzvise dhe malore, po ditën e djeshme ka qenë pak një atmosferë ma jo stabile, ka pas ma shumë zhvillime, shumë të slojdi tjetër, që kulminacioni vrejet në rajon me një stuhi që është zhvillun këtë pjesën përndimore të sërbis qyteti Uzhicës që është mduke të qka, po deri në mbrëmje ka kalu edhe në pjesë vrej përndimore të vendet, dhe të rrëth komunës i strukur të zupim për to Klepësavish, ma dhe pat potencial me orë dhe ma ofër ka rrashi i Kosovës, po dikur e hupi atë farë energjia dhe undalë dhejrë aty. Me siguri qytetarët kanë mujtë me poprëm në horizont plët vetimat, të kuqës e kanë qenë pak ma shumë në distancë, edhe shkaku i kësoj nëzëtsis plungënit që për është pak ma prezent, mundet më vrejt ma vetëm kjo në gjyra kuqët për shkak distancës që ka qenë e rrufeve. Për do të të duhet me pas parasysh që në rajon mundet me ndodhë për një moment jashta parashikimeve. Sëm asë një model nuk e parashikoj këtë ndodhime ndodhë, po jashtë ndodhë i të gurinuar e të mbromis, qashtë një zhvillim për madhë, sop për mundet më po ma herë dhe të të rrëthurës 4 ka posë, disa rrëbeshe rrëth Bosnës, po kërë vjen kjo stuhia të zhvillu në një farë mënyre e gëltit atë farë stuhia tjetër dhe botë një farë super stuhia, një farë super qëllule që ka më rinë në atë pjesë dhe të rrafshnoltin e pështerit. Përshia që edhe në vendin të unë ka posë dhe të
urve të mazditës, sidomos rreth pejes, po edhe ka suare, ka malisheva, do rrebeshe, me të vërtetë edhe kalopi dikur ka ura 2 a 3 ashtu diçka po duket ka pas një farë rrebeshi që ka ro. Mm-hmm. Po me gjithë ato nuk u po që është raportuar që ka pas zhvillimet ndoshta në stuhije që më pas më shumë të rishën, apo kryesisht do rrebeshi më të shkurtë kanë qenë. Mirë po që do të thotë në këto kushte ka herë mundet me ndodhë, kjo sidomos kur ka pak jo stabilitet. Okej, okay, po vazhdojmë me pak të kthehemi për muajin qershor, shkojmë te slajdi tjetër. Se qershori ka më ngrohtin Prishtinë, po del që edhe në nivel të vendit ka qenë i dyti më ngrohtë mas qershorit vitit 2012 sipas shërbimeve për ndryshime klimatike Kopernikus. Mbas datasetit tyne që po treguhet edhe mbas shumë analizave, do thotë edhe në vende të tjera që po është shumë i ka temperaturë, do thotë këto parametrat meteorologjik janë kogja ofre i afruan në këtyre vrejtimeve meteorologjike. Se do thotë edhe nëse i shojmë këto temperatura, janë për të parafër ma edhe me vrejtimet që bohen në tu. Ta shë në aeroportin e Prishtinës, që shori ke majnë grotë për 4.2 grotë që si usë në krasi me periullën të atë një 2010 a nivel vendit, për delë që ka qenë për 3.5 grotë që si usë, dhe i sot e 2012 po metet e para me 3.9 gradë Celsius. Ata është vitin e kalum, shqeqo gjelinë vetëm ka qenë me afladeqme të të qërshuri. Për minus 0.3 gradë Celsius e ka posë temperaturën ma të privlira me satore. Dhe i sot 2 vjetë ma herë, 2022, prapë së prapë ka qenë me ngrotë, po kjo e këti qërshuri për delë tjetë e dyta me ngrotë, ka qenë edhe në 2003-ën, dhe sa me aftafta po metet kajtë viteve të dhejta për minus 2.6. Mm-hmm. Shkojmë të treshenat, se me treshena ato stuhia që kemë fund të mujit në Prishtinë, që i patëm gati kajtë treshenat mujore, mirë për nivet vendit për duke që nuk ka pasë dhe bashkë reshet knashme, dikun një 9 mm ka pasë ma pak treshenat për i vlera në mesatore, nuk është ndështë një diferencë shumë e madhe. Mirë, prapë do të thotë, ka pas pjesë ku nuk në ekzistu shumë të reshuna, edhe pse i patën stuhit në Prishtinë, ato stuhit që kanë vërshuse në komunën e Dragoshit, edhe ato pjesë do të thotë që i përfshiu, sidomos edhe pjesën e Kaçanikut, të Kamenica që patë ma shumë të reshuna, po do të thotë është 9 mm në nivel vendit ma pak të reshuna ka pas, dhe sa vitin e kalumë, ka ose për 80 mm ma shumë treshuna, që përbën dytin si me ma shumë të treshuna, të mërë parasysh që në 83-ën ka ose dhe për 99 mm ma shumë treshuna. Edhe 2012 që është, 2018 është në vendin e tretë për ma shumë treshuna, deri sa 2012 ne kemë si ma thotën të që ka ose mas pak të treshuna për qëshur. Ok, po vazhdojmë të ashtë për këtë javë, të ashurin të ashtë situatën sinoptike, paka shumë nuk po ka një dalim për javës kalume. Do të kjo kreshta barike që është të në asilë këtë nëzjetin në birajon, po mbetet enda prezente, se do mos këto dite para që nështëta me këtë jo stabilitet që e patëm gjatë fund javës, këto dite para do të prisët deri spokën nështëta në këtë deri ka mërkura ose ajtja, vrejet prapë që kreshta barike kome morë vetën, dhe të fushat të presionit rritur në alësi që janë, edhe sielin këtë nëzetin prej Afrikës Veriore, me erna që frynë prej kësoj pjesë, dhe të maj erna jugore, e imbojnë temperaturat e nalta, dhe të edhe gjatë kësoj ove. Mirë po në pjesën e dytë, po duke që këto fushat të presionit rritur në bi rajonin tonë që janë ma të koncentrume ka Ukraina, do të të pjesa lindore e Balkonit, ndoshta venit dopsuar edhe zhduke në një familje, po fillojnë me ma shumë mu koncentrum pjesën përndimurët me zdeot edhe rrëth ishrive britanikë, se natë pjesë po pritet ma dhe mu kryu një zonë anticiklonike. Për momente natë pjesë janë të dëpërtu masa ma të fërstajrore, që janë të imaj temperaturët pak ma tëllëta, dhe të të ka Evropa përndimurë, nuk janë temperatura edhe tepër të nalëta. E shkujmë ma detajisht të shujmë, të ashtim, ta mund të shujmë, vala në zëcisa, po kryhet në fund. Veç duhet me përmenë gjelin që do të
vitin 2012 kemi pas dikun 12 ditë vonë nxehtësisë. Për momentin prej diellës kaluame jemi në vonë nxehtësisë, si do të atë vlerën prej 5 gradë Celsius pi vlera mesatare. Në këtë rast të kemi këtë vinë portokallt. Pi diellës të kaluame e kemi kalu, kështu që tash na metet me siguri që ndoshta 13 ose 14 ditë mundet ndoshta me zgjat kjo valë e nxehtësisë, s'paktën mm-hmm. sipas këtyre parashikimeve. Do të thotë 3 ditë të para deri të mërkurën ne kemi kulminacionin ndoshta të valës nxehtësisë. Ku po pritet me arritje temperatura deri të 78 gradë Celsius. Ndoshta vend edhe 39, po nuk përjashtohet mundësia edhe për ndaj 40 gradë Celsius. Mm-hmm. Nuk është ndoshta për këtë javë, për këtë ditë. Po, për këtë ditë do të thotë të mërkurën ndoshta mundet me pas atë kulminacionin që me mëri edhe din 20 gradë Celsius, ndoshta jo në Prishtinë, po në pjesë vendit, ka mundësi me kap ato temperatura. Se me qenë se edhe të modelet janë të mundshme të thotë ofër 20 gradë Celsius, tash temperaturat minimale janë parapome ndoshta me rrallë din 18-19 gradë Celsius, po me sigurinë zona urbane nuk bjen edhe në 20 gradë Celsius, kështu që kemi me pas edhe në tropike gjatë këtyre ditëve. Mm-hmm. Erënat kryesisht janë prej veriut po frynë, që do thotë kjo me gjitha të orëve të pas ditës për krijon një farfriskie, do thotë gjatë javës që patëm temperaturat e nalta, gjithmonë orëve të mbrëmjes ka qenë pak një farfriskie, një farfladë ju vrejke këtu, s'pak të në Prishtinë, që ku mujtë me vrejtë se tash në qytetë të tjera, s'mu i me fullë, po u vrejke një farfriskie që kur dërshë me shëtit, pak e ke pas një, ma e ke pas një farkonfuri për me dalë. Tash, prej ditës ajte, janë nisë më shfosh dhe sinjale që do të të në pjesë të vendit ka me pas mundësi, me pas zhvillime të rëbeshme me vullime. Ashtu që aty këtu do të të mundet me pas në i shi, s'paktën shkurt. Mirë, po të premëtën e të shtunën janë sinjale pak matë më loja që kanë me qenë matë përhopu në vend, do të të këtu rëbeshët, edhe me siguri që murin edhe ato karakteristikat e stuhive, që do të thotë me siguri mujë me pas ndër një stuhi që ka lënë bi vend. Mm-hmm. Stuhi do të thotë që mujë dhe mu shëshnu me jena pak ma të fuqishme në moment të reshën o ma të dendën, vende, apo ndoshta edhe me breshën. Nuk përja ashtu e tash mundësia edhe për breshën, mm-hmm. edhe që duhet me pas tash një frikë në atë aspektin që breshën, ndoshta mundet me qenë edhe kokërmadhë në një farë në disa raste me qenë se temperaturat janë tepër të nalta. Mm-hmm. Do të thotë temperaturat e nalta. Kemi pas edhe para disa ditësh. Po do të thotë edhe para jo edhe në qershor që patëm pak temperaturat e nalta, ose mos e rezultoi me atë breshën. E kështu që do të thotë nuk duhet më përjashtuat mundësi, qoftë ditën e premtë ose të shtunën, pak po metet mundësi edhe për diellin. Tash vola nxehtësisë ndoshta mundet me përfunduar ditën e shtunë, për shkak se temperaturat po mundën me zbritë edhe din 31-32 gradë Celsius, dhe ajo përkufizimi 5 gradë Celsius mbi vlera mesatare këtu po ullet dhe tëtë, kështu që mundet me radhe nër 5 gradë Celsius, kështu që me derit dhejtë shtunën me siguri që vala nxehtësisë mundet me pushu për momentin, po thëmë, se ma ndej përvrejet një tendencë duke shku njavën e tretë dhe të korrikuet, pra përshjet se temperaturët për morën tendencë të rritjes, edhe pse nuk është një pasarësi e madhë, dhe të këto vijat të ndërprejme në japën atë diapazonin e temperaturë maksimale sa mundën me qenë, qoftë ma probabiliteti ma jullë në probabiliteti ma nëllë, mi po spakt në sa përshjet në për parashikime mundët me vazhdu, spakt të ke fundit, ndoshta ditë e fundit të korrikut. Jo ndoshta këtu 22, 23, 24, po pak ma vonë, mundim me pasa, sërish me pasë temperatura pak ma nalta, që mi afruo edhe 35 gradë Celsius, apo ndoshta edhe me shku për mi 35 gradë Celsius. Mi po, edhe këtu, qka duhet me përmenë, që nënëse për kemi një rrjedh tërnave veriore, që do thotë, prapë se prapë në e mojnë një farë freskur, s'pak në urve pas ditë ma vurën së gjatë në mbromjes, kështu që është mirë, do të një pozitivitet, duhet me po shkoku i erënave që i kemi. Do të të gjelin që apë mbetët për këtë jofë, temperaturët, vazhdojnë valet në zetit, s'pak në derit premten,
më ndaj të shtunën, po pritet që me rani, me pas një rani temperaturë, sidomos tash më vonet se është ende pa qartë si mundet më zhvillu situata të shtunën, nëse mundet me pas te për zhvillimet vranësineve gjatë ditës të shtunën, ato stuhi që i përmena, ndoshta temperaturat mundet me qenë edhe më të ulta, ndoshta edhe nërë 30 gradë mundet me rani temperaturat maksimale. Që që ato mbetet mi po, më ndaj gjatë programit, gjatë rubrikës botit, mujmi po ma detajisht. Ok, vazhdojmë të slajti tjetër, tash të shuajmë në rajon sa po pritet me mri temperaturat. Në rajon nështë një pjesë e madhe temperatura mundet më pas maksimalen dikun ditën e martë, me nesëmën do tëtë, me 16 korrik. Tash në Shqipëri do tëtë gjatë ditës djeshme vetëm i në regjistru temperatura për 21 gradë Celsius në Elbasan, 22 dje ka qenë për shembull në Demirkapi temperatura në Maqedoni Veriore, 21 gradë Celsius i në regjistru edhe në Serbi, disa pjesë në Qupri, më ndaj i ke pas 21 gradë Celsius edhe në Mostar, në Bosnë një herë që këvim 20 në Zenit, kërë që vetëm kanë fillu më arrit ato temperatura për 20 gradë Celsius, për do tëtë ditën e nesme, ndoshta mundet më afru 20 gradë Celsius edhe te Beogradi, në Novi Sadi edhe në atë pjesë ndoshta mundet me pas temperatura. Tash mbi vend te vendi ynë është kundi temperaturë prej këtij modelit amerikan edhe 39 gradë Celsius për Prishtinë, po ky model ka ka edhe tendenca më dhon pak temperaturat më të ndonta, kështu që duhet më marr pak me rezervë, se mbas ndaj në vërtetimi nuk mundet me pas temperatura me arritur temperatura, po me siguri që në Maqedoni vejuar në besën endë përmi 20 gradë Celsius, edhe sot edhe ditën e nesme dhe në 22 apo 23 gradë Celsius. Tash edhe në pjesë të rajonit, po duken disa 23 gradë Celsius në pjesë të rumbunisë që janë të mërqme. Dhe e sa pjesë tjera ma prendimore, 37-39 gradë Celsius që janë temperaturat më të nolla. Pa tjetër në bi 20 gradë Celsius kemi edhe në Itali, edhe atë pjesë do të mërinë pjesë në jugurit Italis, po natërisht edhe ka Greqia temperaturat 20 gradë Celsius janë zakonshme për këtë periudhë. Ok, shkojmë për të slajt e jashëm të flasim për cilësinë e ajrit. Do të nuk është mundësia plunë në Sarajan, se kemi tash i plunë në Sarajan, se jenë atë veljore e shtymë për i rajonit, do të të zhvendosin. Po, e kemi o zonin së përfatsurë. O zonin së përfatsurë këtë ditë po është pak maj nalt, shkaku që temperatura e nalta, moti maj nëzetë, shkaku i reakcionin fotokimike, atë dioksid azotin që liruat zakonisht për industrisë edhe prej piveturave, kryuat që kjo o zonin së përfatsurë që... Që të martën e pas me dopta? Po, do të të në rastë mundet me kalu dhe në dopta, do të të cilësia orit, si të mos orvet pas ditës. Dhe nëse jemi në qytet, i shojmë ata semaforat, i shojmë këto ikonat e verë, dhe po në rast mundet me kalu edhe me ngjyrë kushe, dhe tëtë. Natërisht, zoni së përfaqësuar, i kom përmenë edhe javën e kalume, është ma shumë ndikon të këto grupet e personave që kanë probleme me organe respiratore, astmatike, dhe tëtë mund me ndje ma shumë edhe mu kolit ma shumë. Dhe të të këta është pak problemi maj madhë, dhe të ata duhet me pos pak problem. Jo vetëm 5-10, dhe të që preferuat mësme ndalë me levizin në të urt e mas ditës, po edhe pe ajit, edhe pe cisis ajit, dhe të me pos pak një kujdes. Shkëm edhe të rezët ultravioletet, pa tjetër që këto detë rezët ultraviolet që janë nivellet matë nalë të rëzikut, dhe të shumë i nalë të është rëzikut, pa tjetër që në vëjitet këmbrojtje, syzë e djelit, do të këtu rekomandimet që janë normale për rëzatim ultravjallës. Qëka përdu me përmen, Gjelin, nëse nuk e konë këtu slajdin, për ditën e premë të e përmen edhe për rëziku në zjarëve, do të është rëziku pak ma e nalt, ekstrem, bazë të sistemit informativ për zjarë që është nivell e Europianë. Vetëm jemi e të e po dhe të të në Shqipëri jogurë, janë të zhvillu disa zjarë, ka arri dikun 4.000 hektarë dhe i gjatë fundjavës pjesa e së përfasëve me zjarë, po natërisht janë kërësisht ishin zona me shkurë ose me barishta, nuk janë të ka ndoshat
punume apo pyje. Po du me të cekë që edhe në vendin të ndurë me pos një kujdes, si të mos bëjqit mës me kolë hamullartë se për një moment mundet me dolja është kontrolit edhe më ndaj është probleme edhe për ekipet të zjarë fiksa me fikë zjarën më ndaj. Bashë ditën e premte, ma e gëtë misë po është një zjarë, edhe atje dikush kishon një hamullartë dikun në përkudra dika në atë vjesë, edhe po për fat ekipet e zjarëfikësave kanë reagu shumë shpejt, mërëna 10-15 minuta edhe e fikën zjarën. Dhe të kështë që i përgëzaj për këtë shpejtësi. Oke, shkujmë të ashtjet e të indët stinuare. Gjelin të shkujmë apo në apret halojnë zërë më i malë gjatë gushtit, ta. Se për korikun e shkujnë gjysa, po. E përbalun dëqysh. Përbalun dëqysh, po. Po më duhet edhe gushti i ka këtë trendet që me vazhdu do të të temperaturat jenë për një dhe në 2 gradë si sus më atë nalta, kështu që edhe gushti duhet me logarit do një valë në zëtsis që mujë me pas edhe gjatë gushtit edhe përvrejet edhe të Iberia temperaturat pak më atë nalta. Të gushti që ka është interesant që mundet fushat të presionit të rritur, do të të këtu anticiklonit që të kreshtat barike mundet ma qenë ma shumë prezente në bikontinentin e Europian, që nështë me kryu pak edhe situatë për me pas ma pak treshtëna në bikontinentin në Europian, që përshjit me këtë njyre në vjerës, do të treshtëna të mundet me sa ma pak ta në pjesë të kontinentit, edhe pse të vendi ju nuk po shfaqen shumë sinjale që mundet me qenë me pas mangësi treshtënave, me sikur ishen her pas herë ko me pas në i qëllim, në i rëbeshja, në i stuhije që mundet me pas treshtëna të rrëth normale, po të nëzetit me sigurit që ka me vazhdu. Pak a shumë përpëputën edhe trendet këtë fillim kër i përmërësha në marës prill këtu në mision që kemë me posve e në nëzit, po më duke që edhe gushti ka me vazhdu me posë këtë trend. Shkojmë të shtatorit, ashtë të kalu të mujë i parë e vjeshtës meteorologjike, edhe këtu dhe thot jenë pak sinjalet që për 1 gradë dhe 2 me pas temperaturat nolta, me siguri që dhe thot edhe të shtaturin për vendin të në të temperaturat e nolta, naturisht pak në shtaturin 35 gradë Celsius është pak ma fështirë me pas temperaturat, po për 30 gradë Celsius kemi me pas dit, endë në tropike, vazhdojnë gjatë mujit shtatur, po edhe pjesa ma mo dhe kontinentet të Europian i ko anomalit ma të ngrëta, mi për të shtaturi është interesant që përshfaqet ma shumë sinjale për thaci rrëth me zdejut. Që do të nështë atë treshën a kemë e posë ma pak në gjatë mujit shtaturi, po edhe temperaturat pak ma të nalë të ambesin, po me siguri përshpesoj ma shumë pjesë të porat mujit shtaturi, se ma ndemi nëse vetëm shkujmë karstina e vjeshtës, është tendenca që me posë ma sënej ma shumë edhe dëpërtimet mosëma ma fesajurë. Shkojmë edhe në përfund të trendet stinuare, do të të për vjeshtë, në përgjësi të shkojmë, e vjeshtë apo duket gëllin që kom i pas temperaturat matulta. Për 0.5 dhe 1 gradë Celsius, edhe paka shumë duhet me kryu një farë balonci, se vetëm i kemi temperaturat shumë të nalta këtu 6 mujtë e para, pashme siguri edhe me korek 7 mujtë e para i kemi tepër të nalta temperaturat, që me mujtë viti kalendarik me përfundu me temperaturat në bi 2 gradë Celsius është ekstrem në që ka e nalë të tërë. Kështë që duhet me pas një balansë dhe të tushku ka mujtë vjeshtuar, me dëpërtu pak masa matë fresajrore, dhe me i zbrit temperaturat ma ofrë normalë dhe më përgjësi mbi ketë kontinentin evropian për duken temperaturat më që janë matulta. Mirë po është prapë interesant të treshënat për duket që prapë mundën me shenë pak matë mangë të alëpse, takshë të përshjet që ka një dëpërtim ma shumë të sistemeve ciklonike mbi kontinentin e Europian me treshën e ma ofrë mesatarë mbi pjesën ma të mollët kontinentit për mënej pjesë të qëndrure, e pa tjetër që po zxotën dhe dhe mbi rajonin të ungë, që me siguri shumë, keme po periudhë me treshën e të shku ka të turi ose në turi, sidomos në turi, që është maja mujë që mundet me pru ma shumë treshën e mbi vendin të ungë, po interesant është që pëmbesim këtu sinjale, tash është pak e pasort situata dhe në vjeshtë, mundet më zhvillu situata pak më ndryshe, po do të thëtë, të shku ka vjeshta, ma vjen aja freskia vjeshtore, po jetën kur nëse kemi me pas pak thaci, që me siguri aja periuda e veres indiane që është njëhet për njëshë në Amerikën vejore, po
kamet ashtë si veri indionë, kër e kemi mutën e një matë mirë, gjatë të turit vëndshëm, ose në turit të hershëm, ajo njët, ajo periud, që kemi ma shumë dilë, dhe atë njëtë në kërë mujë me mu knosh pak vjeshtë me posni. Natërështë dhe vjeshtës nuk kemi temperatura të për të nolëta që mu kolë, si kërë të hershëm verë. Këtu kënë krejtë gjelinë do të përmisën në gjesit duhet. Të shuim kjo vola në zetët apo përfundon për e ma të shtunën, shuim të ashtë të mendimi për muat. Na gjithmonë për mes hashtag gjesit emisionit me Vjosën Bashkë, po ju bojmë gjithë dhe thirje edhe qytetarëve që mësë me dojnë në nëzetin e martë për e orës dhejtë dhe në orën 16 pakëtë. 16, 17, spokënë në ato orë me eskivu ma të shumë të se jenë problem. Dhe të ku me ditë dhe sotë, sfar gjendje fizike me qenë prapë se prapë mujnë me të më listë në moment. Dhe natërish me pi ujë so ma shumë gjelinë, edhe nëse nuk pijet me pi ujë. Që me qëndru të hidratu. Bashë. Kej, falim dhe mendim për këtë detajet. Falim dhe gjelinë.